Jo, mos ka bë. Po të shmekin. A ty mos na prek. Se me zorë fitum. Hajte, Nisja. O, zoti ma, të janë gjithë mu me ty. Që shtirët kjo kong? Hajte, shkoj. Profesori. Profesori. Në matur prav 10 matur. Nuk ndo dhe të mos e ka fiti shumë lartë. Sko ki kuktore? Ja. I pas ka rajtë, këtë. Talente kam. Talente kam. Talente kam e knu. Po të kisha knu, po s'di o, që e problemi? Po dhe, talent, kështu si o ndër, si jo realitet. Po dhe. Po talent kisha knu, se kisha po të problem. Po ndër, veç ndër. Po nuk di mërë, po nuk di mërë së në të knaj, se kam problem, po s'di, po s'di mërë. Ju, ju, s'di, s'di, ha? Ju, ju, s'du naj. E marë telefonin. Por, tate, tate, du fuston, table, tate, ja, për Bajram. Tate, tate, du këpuc, ti ble tatja me majus. Ka ishtë di për sot. Nuk jam për populore. Cira ku nga shikja? Cira ku nga shikja? Ma të rëndi mere. A cila? Cila? Me kite me këta qena. Dali, dali. Hajde ti ta është ta ha... Ti ha sytën ti. Ku du që jam veç t'i falk? Du me t'a pa unë shërin t'y. A, bimi, a, bimi. O, ma ndroni pozicioni se vdicja.